vlog mas numër 22. Arritëm te fundi. Për disa njerëz është 25 normalja fundi. Për mua është 22, sepse nuk mundesha të shkoj deri 25 për juve që nuk i keni parë vlog masit të tjera. 22 do jetë vlog masi fundit për këtë sezon. Nuk mundem të besoj që arritëm në fund. Nuk e di si kanë kaluar ditët. Nuk e di çka kam bërë këto ditë, po vajtam brapë dhe i mendova, them, ok, kam bërë shumë gjëra, po tani që e mendoj them, nuk kam bërë edhe ndonjë gjë. Ikën, kaq që ishte. Thjesht sepse je gjithkohë në një lëvizje, gjithkohë video editim, gjëra këti, që nuk arrin ti mendosh kur i bën. Pastaj kur mbaron, arrin te pika që thua, "Ah, kam bërë goxha gjëra." Ju kam këtu sepse po filloj të bëjmë gati. Ju them që ora është 3 e drekës. Që ta kuptoni që ore hapun këtë vlog masin. Unë që thonë juve, dje kisha dalë si që pat, kishe dit lindja Anastasia, edhe u këtheva në shpin nga ora një gjys atje. Edhe pastaj, unë ndova të bëj editim, videon që kisha filmuar deri atere, edhe nuk mundesha. Edhe për 2 orë kisha bërë editim veç 5 minuta nga videoja, që nuk janë azja. E kështu që thashja, okej, që të kem bërë 2 orë që ti editoj 5 minuta, do me them që truri im nuk funksion në këtë moment, isha shumë e lodhur, kështu që thash ok, do flej gjumë, edhe fjeta vonë do me thënë, edhe nuk bërë edhe punë, kështu që sa u zjova thjesht fillove dhe po bëja editim videon e djeshme, që ta kem gati për sot, se nuk desha t'yle pa video, edhe ora ka vetur 3, deri sa të mbaroj edhe akoma nuk kam baruar, gjithë mëngjesin këta bëja, për tani po bën upload, duhet të bëj edhe disa gjërat të fundit, po ndërko po bëjmë edhe gati, sepse do shkojmë në qendër tregtare, do më thoni juve, wow, nuk e prisnim, por nuk do shkoj kësaj rade për shopping, nuk do marr rroba, nuk do marr dhurata, nuk do marr gjëra të tilla, do marrim diçka ndryshe. Kësaj rade do shkojmë sepse dua të marr telefon. E thash që do ta marr telefonin, se nuk isha e sigurt deri tani, mendoj akoma, thash, do i jap këto lek, nuk do i jap, po tani që e thash mbaroi filmi. Dua të marr telefon sepse mora kamerën të re që filmon shumë bukur, kështu që u rrit kualiteti në kanalin ton, por tani desha të investoj të rris kualitetin edhe në Instagram, në TikTok, në foto, në këto gjërat. I kuptoni që un telefonin e përdor shumë, me që kjo është puna ime, edhe më duheshe një telefon i mirë sepse edhe këtë telefonin që kam, që është XS Max, kam këtu edhe 5 vjetë, më duke diçka e tillë, e kam shumë kohë. Nuk është që unë marr telefon e mbaj për do një vit edhe pastaj marr tjetër, jo, nuk jam ky lloj njeriu. Do shkoj, do marr një telefon të mirë edhe do them që këtë telefonin do ta mbaj, do janë zier lekët. Mbarovi filmi. Kam vendosur të shkoj të marr iPhone 15 Pro, jo Pro Max, Pro do marr. Sepse Pro Max që e kam parë nga afër më duket shumë e madhe për dorën time. E di që nuk do jem rehat me atë telefon aq të madhe, nuk do mundem ta vej as në xhep, as në çantë nuk do nxej. Se t'ju them të drejtën, në ndryshimin e çmimit nuk e kishin shumë të madhe Pro me Pro Max, sepse kur thua do jap 1000 për një telefon, thua tani ç'a 1000, ç'a 1200, e kuptoni? Do japësh këto lekët barabart. Kam parë shumë reviewsa, shumë gjëra, e kam kërkuar, edhe nuk e di edhe po do jetë i mirë ky telefoni, se kam dëgjuar edhe shumë gjëra të mira për 15-ën, edhe shumë gjëra që nuk janë të mira për 15-ën. Si për shembull që thyet shumë shpejt, ose si për shembull që ngec shumë si telefon, por kam dëgjuar edhe disa që thënë që unë nuk kisha asnjë problem, nuk kisha patur asgjë. Tani, unë do shkoj ta marr me mendimin që do marr modelin më të ri, edhe më të mirë te truri im, nuk e di po është vërtet apo jo, se nuk është që jam edhe njeriu i saktë që t'i flas për telefona ose për reviews edhe për këto gjërat. Unë thjesht shikoj kamerën, po është e mirë kamera dhe më duket e bukur mua në sy, e marr, thash, ok, ky telefon është i bukur, është i mirë. Tani për çdo gjë tjetër nuk i di, sepse për shembull kushëriri im më tha merre Pro Maxin, se e ka bateri më të mirë, se normalisht është telefoni më i madhe dhe ka bateri më të madhe, mban më shumë. Unë dua të jetë diçka e rehatshme edhe të ketë kamera të mirë. Këtë telefonin që do ta marr tani me kaq lekë që do jap, dua ta mbaj të paktën 5 vjet ose 6 vjet, të paktën. Deri në pikën e fundit.
sot, me që jam zyuar edhe po bëj thjesht pun, që në minutin që i hapa syt nuk kam grën buk, nuk kam pirë kafe, nuk kam pirë asgjë. Edhe në përgjithësi thjesht i hapa syt edhe fillova të bëj editim direkt që të mundem ta mbaroj videon edhe të mundem të nis këtë që shikoni juve tani. Jam pak kështu si zombi tani, dua pak energji të haj buk, po thash me që nuk gjeta diçka të mirë të haj në shtëpi, haj në qendër tregtare me që do shkoj tani të haj një taco, se ka ato tacos të mia të preferuar atje. Tacos i kam fiksim të madh, nuk e di pse, i kam te zemra ime, më pëlqejnë tepër shumë, edhe tani më vajti mendja për tacos tash. Mbarovi film. Çado vesh. Këto pantallonat e mia prej lëkure që kam, sepse janë shumë të rehatshme, jo për gjë tjetër. Edhe nga lart, do vesh këtë bluzkën këtu, blum të thjesht, edhe outfiti përfundimtar që tani juve nuk e shikoni, por tani do bje dhe një dit me këto bdolli që bëj une dhe do qaj pastaj, po hec mu. Treni kalon nga ora 4, kështu që po mbles pak dhomën, mos i leru muj këto gjërat që të mundemi të ikim edhe të mos dëgjoj mamin pastaj kur të kthehet në shtëpi. Aaa, nuk e mbledha! Sa dola nga shtëpia, edhe po shkoj të gjej edhe Janin, shokun tim, që do vi edhe me mua, që të më mbaj shoqëri, që të bëjmë edhe një xhiro në për dyqane. Kë gjeta në rrugë? Kë tjetër? Kë bukurie gjeta në rrugë? Atë që do më shumë nga të gjitha. Ku po shkon? Shtëpi, besoj, ku tjetër? Kjo rrugë kur më shkon? Në shtëpi. Ku po shkon, Elena? Unë po shkoj në qendër tregtare, të marr telefon. Prapë, Elena. Të marr telefon. Ah, bravo. Ah, rosh. Bravo. Por apo te do shkojmë edhe ne në tjetër qendër tregtare. Ku do shkoni juve? E i morëm dhuratën nënës ti për të shkuar. Babait nuk do t'i marrëm. Duhet t'i marrëm edhe babait. Do t'i marrëm baban. Ke të drejtë. Stop i parë në Anxhos që të hajm tacos. Morëm tacos të dy. So pretty. E mora dhe bomdhem zemra bomdhem, por neve po vazhdojmë të shikojmë për do një dhuratun për Anastasian, edhe Janis do shikoj për vetën e ti. Kje ka në Janis? Shopping. Shopping. You will do shopping. Yes. Oh, okay. Theva në shtëpi edhe ja çifti këtu që porin po pin kafe, nuk do dalim. Nuk the mami që do dalim. Nuk jeni në Terezi. Nesër. Erda këtu në salon bashkë me mamë këntina, që është trirë këtu. Më është krejtë. Mami ishte. Pse më është krejtë? Se i e lodhën nga puna, e kam fjallën. Në rekullë. Edhe do bëjmë unboxing. Telefonin tim. Mora njerë charger, si qëhet karikus. Sepse këtë këtu nuk e ga brenda iPhone-i. Deri dikur e kishte, po pastaj e hoqi, tani Apple-i ka bërë të gjitha ti blesh më vete, se duhet ti pagosh të gjitha, jo, nuk bëhet, more telefon... Shë duhet i shtrejnë dhe telefoni. Po, more telefon ti 1.000 euro, edhe pretendon të kje dhe karikus brenda. Ja. A shë lirë 1.000 euro. Ja. Dhe ti e pshpak më shumë. Më duket karikus i bënte, a, ja, 25, se kablin e ka brenda. Në bërën derin edhe burën brenda. Edhe, rrru! Tak zosh, Elena. Rafshma. Duhem që nuk duhet të lea të telefonin tjetër që kam. Mi e lidur edhe me të. Po, jam e lidur. Shumë do gjithmonë, me makinat, me telefonat, me të gjera i pjekje shumë ko, a shumë do, fështë e mështë. I kam edhe 5 vjetat të telefonin tjetër. Mora 15 prosit që thash, 256 giga në ngjyrë të zez, sepse thjesht kishte veç të zez në dyqanin që vajte, dhe thash tani do marrë të zezin se unë barabart me klëf do të mbaj, këshu që ngjyra asë që do duket, ja, ku është telefoni. Ma? Shkojnë baba gjyshi vitit të ri. Baba gjyshi isha unë këtë vit. Isha këri vitit vjetër është ma soli të vaj. Thoshe që ka titanium, nuk është gjam do me thënë. Tani shikoj edhe unë për herë të parë kam tre kamerat, se deri tani kisha tot vjetrat. Duhet sigur të marrë klëf sepse unë, po nuk mora, do të shkatroj telefonin. Duhet të kishe marrë i dish, kur mora telefonin. E, po, vajtë të marrë una, edhe vajtë atje pash më tha. Okej, kjo më tha është 50 euro.
Kjo 60 edhe kjo 80. Ai thash, jo, s'dua un kam porositur, i thash. Po nuk kam porositur në Tirkasje. Po thjesht nuk më jam çmendur akoma që të prish 50 ose 70 euro për një club për telefonin, jo. Do ta marr nga Shimi, diku do ta porosis me 5 euro. Ka brenda këtë këtu, te iPhone 15 ndryshon edhe karikusi që ka. Tani janë të dyja Type-C nga të dyja anët, sepse deri tani e dinit që karikusi i iPhone-it kishte te ata të veten, nuk e kisha asnjë telefon tjetër. Tani janë bër të gjitha të njëjtat, Type-C nga të dy anët. Tani duhet të karikojm këtë apo e hap direkt? Ja, të mundem të hap. Ah, u hap. Tani duhet të gjej edhe si do t'i kaloj gjitha të gjërat që kam të telefonit tjetër këtu. Kështu që kemi punë tani të bëjmë. Hello. Po shkoj ta rregulloj pak me telefonin tim edhe rikthehemi. Kan lënë dy telefonat këtu, edhe po kalojnë informacionet nga telefoni vjetër te telefoni i ri, po bën edhe update. Kështu që duhet t'i lënë anë, mund të marr 10-15 minuta gjitha kjo, po. Edhe unë, derisa të presim ne. Sova këto këtu, snacks, që kisha thënë që do t'i provonim dje, po dje nuk kisha kohë, edhe harova, edhe i gjeta tani, pash në dome, dhe thash nuk i kemi të vërë. Do me të ndoam tani, me pak fjenë. Da, klerë, për dy gjera që ka këtu branda. Ka marrë këtu këtu, që janë Oreo, po janë Oreo me çokolat nga lartë, edhe e pash atje, edhe unë këtu në Athinë nuk e kam parë, nuk e kam provuar. Edhe thash mund të jetë mirë, tani nuk e di po jam biskota nga brenda po është cake, sepse mua më duket si cake. Nuk jam edhe sigur, do ta provojmë tani. Ka dy, kështu që njëra për mua, njëra për ty. Është disi kështu. Prit! Prit! Qin-qin. Qin-qin. A mirë është? Është ishme, sa dhe kishte? Sa dhe kishte të them? Nuk e më përmë. Tani, iku, nuk e di. Ja, dhe apo diksim. Që është të mirë, që më përshen. Ka njëllur një pije edhe një patatin. Na i dhem për para të emprën e pasë do na i apësh patatinën. Nuk me ndovë. Kjo është në fund të rellanë. Kajle, njëri patatinat apo pijen, apo të dyja bashkë. Patatin edhe pije, patatin e pije. Ka marrë këtë fantëm këtu, që asë këtë nuk e kam parë të egzistoj diku këtu, është me lulleshtrydhe dhe kiwi. Kiwi, si qëtë në? Kiwi. Edhe është disi kështu, nuk e kisha parë do njerë, dhe thash, dhe të provoj. Të fundit janë këto këtu, që janë takis. Këto takis janë patatin amerikane. I kam parë una, nuk i kam provuar, edhe thash t'i provojmë bashkë. Edhe më duket janë që digin, po do t'i provoj. Na pute biskotat me çokolate, pa tani do na putësh. Patatina djekse bashkë me pije që është e ëmbël. Ti je për të shtruar tavolinë, ty duhet të tresim të erë, në kombini me gjerë. Her spec, me nere spec. Hajde zhë. Të mire, pra ta që i hanë djekse, se dik mjaftushëm. Mjaftushëm. Zjat. Ma! Uj! A kome ndje në fytë? E hanë akoma ti! Ma për qenë mua, di këse është, po jo nuk jam ka që si e do t'i ua. Ma më ndi ki shumë! Mirë, dik! Unë ndi në fytë! Dik, o qa, po mirë, përndesha jo, i shtë ndish, të vërse është dik se. No, bo, jo, kjo nuk është për mua. Sigur që për qenë... Për ata që i përqenë gjëra dik se. Dhe shishme është, po për ata që anë gjëra dik se që... Le të pi pak nga kjo, të mikë shia, sepse nuk duroj. E mirë është, në duket. Tani me atë djekse nuk arin të kuptosh. As ti nuk arin të kuptosh. Jo, arin të kuptoj, për më që më ndekë se i ndekë, që e mirë është. Ka edhe gaz. Shka, më të mire e patatinat me gjithë e djekë. Në, mire i patatinat. Ska për ti mire njëri, që të shme e. Në, si e zbrave. E di sa përni këto? 8 euro. Ske që përni dive dhe ble 8 euro. Spes djekës. Do të shkoj të japë një babit. Ua, dhe nga falkoni, se nga duhet e koma. To dojnë bëjmë shpi për qera, së për rëjnë njërë. Kur në abi në një, i pa të shirua. Ja, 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 që një patatina. Në të doja bëjmë edhe këtë për para si me zë. I të put një në gojnë nga të. Mos di ku është dera kondritarja. Më rëma tje që e një babit. Kom shi u të poshtë që e qera së në një. Bëjnë në qamë, kur ka ndodhe. Provo, të na thuash. Të përqen? Nuk të dik? Të dik? Pak. Vërtet. Nuk të dik shumë. Prit, për tybe pak të anin? Da po vjene, po dik një shumë. Do pakull? Jo. Jo, mirje. Do më shumë?
Ja. Ja. Mirë ishte. Në regull ishte. Veç mua më doj që kaq shumë. Digën edhe në nadik, po jo edhe kaq shumë sa e bën ti. Mua më doj që shumë. Ashtu tamam, dikse për një që pi. Mbase nuk edhe i pëlqen dikse dhe ta shoqëroj si me ze. Mbase unë nuk e duroj fare. No, nuk dikse. Haj kur gjëra dikse. Po. Të bëjnë mirë për gjakun e lana të tash, në jetë të ndimon e ju. Ka kaluar do një orë, mami po vazhdo një po hanë takis. Ma në fund telefoni është në regull, i vura të gjitha, i vura unë. Kaluan të gjitha thjesht vetë, unë i vura thjesht të kalojnë nga njeri telefon të tjetri. Kamera shumë e bukur, shumë e pëlqen. E shikoni. Do ju them kur ta përdor edhe më shumë si më duket si telefon, ndryshimet që do ketë me telefonin e vjetër që kisha. Tani për tani më duket shumë okay, shumë nice, një telefon i mirë edhe kaq. Nuk kupton ndryshime. As pak. iPhone është. Si është i ri. iPhone është i ri edhe ka. Ja, ka e vjetër. Ndryshimi është ja, ti je në pamje. Ka ndryshim te kamera. Punon një lloj e bëj. Po. E kështu që un po shkoj të bëj edhe një banj tani, të lëm pak se i kam edhe këto flokët me gel edhe po ka filluar po mze dhimbje koke. Un desh të bëj banj, por jo, ha ha. Nuk kemi ujë të ngrohtë, kështu që e hapa dushin. Edhe tani thash, derisa të ngrohet uji, të vi në kuzhinë. Edhe po më hajshë diçka e ambër mua deri tani. Edhe një sekond. Që parë që dola, Janis më kishte sjellë këtë këtu. Tani do thoni juve ç'është kjo këtu. Është që të bësh kejk ve këtë këtu plurin, ve thjesht ujë dhe vaj, i përzjen në mikser edhe pastaj vën fur edhe piqet. Se Janis punon në një fur, kështu që më kishte thënë që do të gjej edhe do ta sjell sepse i thash unë që në një moment që dua të haj kejk, më thotë do ta sjell ta provosh, ta bësh. Them ta bëjmë tani me që është kaq kollaj, nuk ka gjë. Ku është mikseri më? Në një dollap. Lart fare. Ta duhet të kem para. Bravo, Elana, I'm sorry. Ta në shtype ata, grilla. Bravo, Elana. Të këtë të vetë. Po marim gërshara. Gërshara. Tani, i edhim direkt këtu ako... Po, besoj. Në tjetër, po. Direkt atë. E në cilë dhe vaj. Uj, apo vaj? Uj, të është edhe vaj. Edhe vaj. Gjusë për gjusëm? Do me thana? 200 vaj, 200 uj. A, 400 të gjitha bashkë. Këtu brënda ta hedhë vaj, ha? Në botë. Shiko, ta matërsh dhe ku e ke uj? Pritë se 200 mbi ujë, lera të ujë. Oh, solit madhe ma. Se nuk do arin të ajo brenda. Pse me nuk arin kjo? Dhe qide me lë thosh. Qide, të shikojmë. Arriti! Fitova! Do e vetë punoj edhe do i hedhë nga pak. Do 5 minuta. Shumë më kështirë kjo keku, ti është e blinit të gatshëm. Jetë në ujë në vajnë, përzi vetë në mikser, tani po edhe në forme. Elana haroi që filloj të bëj një kek, yri në domë, filloj të flasë në telefon me motrën. Nuk e di që keku duhet e qurë 5-5 minuta, shë kaluan gati 10 minuta, Elana nuk po vjen, kështu që po vazhdoj unë. Më kishte marrë motrën në telefon edhe po flisnim për disa gjëra për udhëtimin, kështu që e lash fare mamin këtu vetë në kuzhinë. Kështu që kemi vënë në furr, e ka vënë mami në furr, duke disi kështu, edhe thoshte letra që duhet të lëm 50 minuta ose një orë diçka e tillë. E lëm këtë në anë dhe po hym të bëjmë edhe banj. Banjë ndim e freskët, e bukur, e larë, edhe ma në fund erdi ora, ta heqim atë raftin që kemi atje, atë kornizën, atë gjërat, e që të vem ato kornizat tjera, që i kam kashko, të tavoline që kam këtu të e pasyra. Po pris babin tani të vi, i thash që duhet ta heqë raftin, më tha, a, tani po iku edhe ullë prap jashtë, nuk e di. Rafti u hoqë. Ma, si do t'i vem? Ja të shokin tani, t'i provojnë. Rima këtu? Mbuloj me këtët poshtet. Ndërkoj që babi po ve kornizat në dhomë, unë thash të nëzjerim kejkun, se më duket është bërë. A, e mirë duket kjo. Kjo duket shumë e mirë. E shikoni me plur të gatshme t'i bani të se kështu dalim super. Lene që kanon e ka të djërsi? Nuk dolin. Të djërsi pak që të mund të shkëputet. Pak që të... Ha, pa frikë, se nuk pëtën që. Ja dola! Shumë e mirë duke. Të të presi një cëmë? Elana nuk e presi me njerë, duhet të rritë ftojë, të shlodhet ajo keku njerë, se pasaj bëhet brumo, nuk e presim direkt. Me qënë se mami nuk më lata presë kekun, unë mora salat me lakër të hajë.
The cornizat të vun duken shumë të bukura, edhe vërtet nuk e di si duket në kamera, po kur e shikon nga afër bën ndryshim te dhomë. Ka edhe diçka më tepër, më të bukur. Do desha ta mbushja të gjithën, nga ala deri poshtë, po nuk do ta bëj. Tjetër, edhe unë erdha këtu të vendi jon si gjithmonë që të bëjmë mbylljen në vlogmasin e fundit për këtë sezon. Arritëm në fund edhe kemi të hapëm gjithë numrat që në kanë gjelur, kështu që nuk kemi sot veç 22, kemi 22, 23, 24, 25. Do i hapim gjitha bashkë, se pas e do ikim. Edhe kush do i hapa se për nuk i hapëm ne? A? Kështu që po fillojmë nga numri 22. 22 është kjo këtu lart. Le të shohim që është. Që është? Oh, është parfum. Është një parfum i vockël. Tani, po më pyetet kush parfum është, nuk e di sepse nuk shkruan asgjë lart. Nuk shkruan kush parfum është, që është, si është. Por mundem të provoj edhe t'ju them po është e mirë apo jo. Ah, e mirë është. Është pak e rëndë, po është shumë e mirë era. Më pëlqen. Të shkoni ta mirëni këtë parfumin që nuk ka emër. E jam mbushur me parfuma të vogla, kështu që do kem në çdo çantë një parfum brenda. Pastaj kalojmë te 23-shi, që është këtu poshtë, është në sirtark, edhe le ta hapim. Oh! Ç'është kjo? Ç'është kjo këtu? Po, është buskuq. Pse shka që madhe? Shumë gjyre bukuri. Është e madhe, nuk është mini size kjo, më duket. Këtë do t'a përdor, këtë sigur që do t'a përdor, do t'a provoj pastaj. Kalojmë te 24, kjo këtu që është më e madhja. A ka 25 kjo, apo jo? A, nuk ka 25 kjo, më duket. 24 është e fundit që ka, prandaj ka edhe ngjyrë të ndryshe nga gjithë të tjera, të shikoni që është kështu. Kështu që e hapim edhe të fundit që është më e madhja. Ka një serum Advanced Genifique Youth Activating, por është full size, nuk është e vogël, e shikoni. Kam parë shumë goce që përdorin para se të vënë make-upin. Është disi kështu. Një sekond ta hap edhe një herë ta shikoj. Oh, më duket e mirë, do ta provoj dhe do ju them. E mbyllëm vlogmasin me dhurata shumë të bukura. Unë dua t'ju uroj të gjithëve të kaloni super, të kaloni bukur me familjen tuaj, me njerëzit tuaj të preferuar, edhe ju uroj një vit të mbar me fat, me buzëqeshje edhe me shumë dashuri. Shumë faleminderit të gjithëve që e ndoqët këto video, edhe më bërët shoqëri për këto 22 ditë që ishim bashk, që më shkruanit komente, që flisnim, që komunikonim, që kishim këtë connection neve. Edhe kaq, diku këtu e mbyllim, kështu që ne do shihemi kur të hedh prap video. Nuk e di akoma. Do shohim.